Një ekspozitë plot ngjyra dhe tingujete të fiksuara në Telajo është çelur në Galerinë e Arteve Figurative të qytetit të Durrësit nga piktoria shpresa Milaçi Bajko. Përmes natyrave të qeta dhe peizazheve, artisti ia sjell në ekspozitën e saj një botë plot emocion dhe ngjyra që sfidojnë artistikisht ndjenjat negative dhe pasigurim për jetën në këtë periudhë që jetojmë. Doja të sjellja diçka më me dritë, më me jetë, sepse po e shikojmë dhe vlerën më shumë tjetës tani. Tani po ndalojmë atë vrapin që kishim marrë. Vrapin e përditshëm dhe po i kushtojmë më kujdes dhe më rëndësi dhe jetës. Dhe kryesisht janë punime në vaj dhe akuarel, ku kam zgjedhur një temë disi më relaksuese duke përshtatur periudhës së verës, sezonit verës dhe periudhës pandemisë, doja diçka më të qeshur, më me ngjyrë, më me jetë, më me dritë. Dhe besoj se ja kam arritur. Në titullin Melodia e jetës, ekspozita me afro 80 punime artistike në vaj, akuarel dhe grafik, sjell tek artëdashësit ritmin dhe fuqinë e ngjyrave të jetës, që vazhdon përtej fatkeqësisë natyrore dhe një virusi që ndali mbar botën, por jo dashurinë për artin dhe të bukurën. Rritur periudhën e vështirë që jemi, mendova se do ishte disi më me pak njerëz, më me pak artëdashës. Po pritja ishte goxha e mirë faktikisht. Që ditën e parë për mua ishin vlerësime maksimale, sidomos për pjesën e akuarelit. Sepse akuareli është teknikë që pak përdoret, është teknikë më e vështirë, po që për mua është më e mira dhe me të vërtet mund të them e dashuroj. Kriza ka mbërthyer dhe tregun e artit pa morë, por Bajko thotë se nuk e ndjen atë për aq kohë sa dëshamirësit pëlqejnë pikturën e saj.